Rikthehemi me quizin e Comodita Home. Unë në duar kam njërën prej dhuratave që do të merrni, që është kjo tabaka e mrekullueshme, pjesë e koleksionit të ri në Comodita Home, dhe që nga dita e nesërme deri në datën 31 maj ju keni mundësi ta përfitoni me ulje fantastike 2500 lekë të reja. Dhe setin e gotave me 6 gota, që është ky këtu, mund ta përfitoni për 790 lekë gjatë këtyre ditëve që po ju njoftoj, pra deri në datën 31 maj. Tani, një prej jush do t'i fitoj edhe setin me 6 gota, edhe tabakan e bukur me lule që unë kam në duar, nëse gjeni përgjigjet e sakta. Janë 4 përgjigje që ju duhet t'i jepni menjëherë. Tani, ulje nuk ka vetëm të gjërat e kuzhinës, këto që po shihni, për shembull 2 shembujt që unë kam sot, por do të keni edhe ulje tek dyshekët, tekstil, kuzhinë, dekor, pra në çmime për të mos u humbur deri në datën 31 maj, duke nisur nga nesër. Është shumë e rëndësishme të dini mirë datat që të veproni në kohë dhe të merrni produkte kaq të dashura. Përshëndetje, menjëherë hidhem te telefonata. Përshëndetje Katerina. Kënaqësi që jemi, më thuaj emrin, të lutem. Po, Dona nga Tirana. Dona, jemi gati atëherë. Pyetjet janë këto. Si quhet frika nga vendet e mbyllura? Klaustrofobi. Sa këmbë ka një merimang? 8. Cili është liqeni më i madh në Shqipëri? I Shkodrës. Në cilin vit u antarësua Shqipëria në NATO? Në 2009, më duket. Je shumë e saktë. Përgjigjet ishin të gjitha të sakta. Të falenderoj shumë. Wow, sa ishte shumë e lehtë të luaje me ty. Faleminderit. Të lutem, paraqitu këtu në studio tona gjatë ditëve në vazhdim për të marrë dhuratat. Përshëndes. Faleminderit. Ditë të mbarë. Ditë të mbarë dhe ju. Atëherë po përfitoj sepse kam kohë të ndalem edhe një herë tjetër tek thirrja për ofertat e fundit që do të gjeni në Comodita Home. Ju në Comodita Home gjeni jo vetëm produkte për kuzhinën, por edhe tekstile të ndryshme ku përfshihen çarçafët, batanijet, jorganët, jastëkët janë fantastik. Më pas keni dhe dyshekët, të cilët janë të llojeve të ndryshme për t'ju përshtatur çdo kërkese, qoftë në aspektin ekonomik, qoftë edhe në llojin, formën, ndërtimin që ato kanë. Kështu që gjatë ditëve në vazhdim, pra që nga nesër, 21 deri me 31 maj janë datat saktësisht, ju mund t'i përfitoni këto produkte me ulje shumë të mira. Kjo tabakaja që e mori Dona, në mos gaboj ishte telefonuesja, është 2500 lekë tani dhe shikojeni pak sa e bukur është. Shumë e bukur. E di që zonjat e mia, që sidomos ato pëlqejnë, që pëlqejnë lulet, ja kanë vënë syrin tani. Ju përshëndes, faleminderit që na ndoqët, takohemi nesër përsëri në Shije Shtëpie.